është një ndër personazhet më komike që u paraqet ndonjëherë në ekranet tona. Kishim rast ta shihnim për 9 vite me radhë në serialin Kafeneja Jon. Ai ishte edhe pjesë e disa filmave. Por ndryshe është edhe solist i bendit Orkestra Dykoriku. E kam fjalën për aktorin Fatos Kryeziu, i cili vjen sonte në privé për të na shpalosur disa detaje edhe të jetës dhe karrierës së tij. Pse ai asnjëherë nuk preferon të dalë me familjen e tij? Pse nuk i bën publike? Këtë mos e mirë na tregon ai vet. Gabi Koka është ndër personazhet më të dashura komike që u shfaq në ekran. I thjesht në pamje dhe i harreshëm në karakter, Fatos Kryeziu me batutat e tij na disponon të saherë që përballë kishim nervozën. Njësoj u ndjente edhe vet ai në kohën kur zhvillohej seriali Kafeneja Jon. I kam thonë ministrës, producentit të kafenes, nësë maksimum ndërprej, do më thonë, kishë pas farmusie, do më thonë, me nënshkru me kafene, e kisha nënshkru të njetër me të, tem plesni, o dhe. Se ka se në projekt që mi i lezat që dojë veçan, edhe realisht edhe ma dyqysht shtin, muni, mirë, njerëzia, ku qdo ditë të shkruin, për shumë, ose ku të shojnë rrugë, të pysin për projektin, mos keni plan me vazhdu, se është shumë e mirë, së më rrë, edhe. Edhe është interesant kjo punë. Babi! Nëntë vite e gjatësi me një numër të madh të episodave të cilat shfaqeshin çdo të hënë, i munguan publikut kosovar, por jo edhe aktorët, pasi ata përsëri u shfaqën në të tjera projekte. Ka qenë zyra për të shka që spat jetë gjatë, në fatë keqë, sepse sa filloj mu pjekë si projekt, si filloj mu pjekë edhe personasht të quinë është ta u da është më prej për mundër prej për shkaqet që si divënë, si aktor. Edhe me ndoj që e kumë dhonë hakun rolit edhe të zyra për gjithë shka që e kumë dhonë. Eksperiencë e mirë ka qenë përthuj se njëjtë, se shumica e personajve e kolegve kemi qenë që kemi punu edhe për para dhe kafene edhe projekte të tjera. Për mu ka qenë përgoj e mirë, hakun ja kumë dhonë. Edhe ditë që më ka ndarë një zia dhe aty. Përveç komedis, aktorin Kryeziu e kemi pa të jetë edhe serios. A ishte pjesë e kasit të Dosjer K, një film internacional i stilit aksion, ku luajti rolin e mafiozit kundër Blerim Destanit. Përveç aktrimit, Fatosi një edhe një tjetër fush të artit. Ka përfunduar shkollën e mesme të muzikës dhe ka disa vite prej se këndon. Kur merresh me anën televizive, do më ndihë, obligativisht që kanë merresh me televizionet se është, për ne është pak ma e letë në shtatë, se në teatrë, se të thëmë që teatrë është shtirë, po ma e letë është televizionet, dhe se grimosh e vesh do të tesha, e mëson një tekst, edhe del para kamerave, dhe është ma e letë, se teatrë është ka përgjithsimat madhë, kuptimin, përgjithsi ka në dyat, po me thonë se du shumë teatrin është palidhe me thonë, se zbën me thonë në sjako është se du e du teatrin, po ma e letë edhe ma e mirë është kamera, televizionë. A është solist në Orkestra Dykoriku dhe kanë realizuar disa projekte muzikore. Mas lukte, su pa ta pranu në Akademi të Arte dhe në dy vjetë, dhe në qatë pauzë, unë e marrë me muzikën. Në dhe në këmë pas një band të vogël, në prizën ku jetë e shakë, që bëshën muzikër pasere, dhe bëshën prova, kështu dhe rallë. Po më ne, kërë pranova në akademi, e këmë lëmë pak arash, por prapë rogën e partë të shujë si student këtu, dhe mënë, kërë e marrë, 4 vjetë këmë qenë, si dhe ajdejnë, këmë qenë në Filharmonitë Kosovës, në Korkë. Edhe muzika më ka njek të njetës, mrapa më ka njek të patate. Të gjithë punën e ti, artisti Kryeziu i a dedikon familjes, bashkëshortës dhe dy vajzave, të cilat asnjëherë nuk i prezentoj para kamerës. E kom në Instagram në eri qësë, Instagram i Facebook, i kom disa foto me qikat dhe grunë. Në dhe ku me ndu që qajo është qashkë, një aftar në dhe në po familja,
profesion të punës të amë, të profesionit të amë. Dhe në grune kom ekonomiste dhe ko aversion da i këtune punë dhe unë ja respektuar thjesht atë punën që zdo me dojë para kamerë. Me gjithajt, e rëndësishmë është që ai po gjenë ko për të treguar bashkëshort i mirë dhe babi kujdesshëm. Jam e kujdesshëm shumë me familjen, e du, e di, e quaj është e shajt e dim kejtë të punë. Prandaj, vjen një fazë kur bëm për karierën, sa i ri kuptimin, po bëm për karierën, po ma ndetë duesh me bo për dyat, edhe për familjën dhe për karierën. Që që jam qatë fazë, ka shumë, që jam për dyat. E sa i përket projekteve të reja, Fatosi, si kurse kolegët e ti, ka kryuar një lidhje të ngushtë me televizionin. Halakam titulohet show televiziv, ku aktorin kryeziu do e shohim në rolin e prezantuesit dhe producentit. Prefer.